Përshëndetje të gjithëve, ju zotin që t'jeni sa më mirë. Ja, po ja prezantoj çik si kështu biobajanxhen. Akoma nuk është rregulluar në mënyrën më perfekte të mundshme, sepse ka akoma shumë produkte, të cilat po i presim, do të thënë, produkte të reja, të cilat po i presim që të na aprovohen nga ministria. Dhe për çfarë do të flisja tani? Tani do të flisja në fakt për pjesën e plazhit, dhe ju kam thënë domethënë më përpara që mos harroni kurse si mos filloni plazhin pa u konsultuar më parë me biobajanxhi. Pse? Gocat e mia që kishin filluar plazhin përpara meje më thanë që duhet nuk, domethënë skuqen, nuk nxihen ditët e para të plazhit, por jo, siç e shikoni, un kam bërë vetëm një ditë plazh dhe jam nxirr. Dhe si jam nxirr. Atëre, me anë të SPF-s natyrale, domosdoshmërisht, SPF-ja natyrale është e para, që detyrimisht domethënë është ajo që i vihet e para lëkurës. Normalisht me ingredientet është të tërësisht natyrale, mund të përdoret nga fëmijët, nuk ka absolutisht asnjë ingredient, asnjë lloj ingredienti kimikat, pra është 100% safe, pas një lloj kimikati. E para kjo, e dyta në gocat përpara se sa të shkojmë në plazh, normalisht është ajo pjesa e depilimit që mund të bëhet qoftë edhe me breskë, tani nuk i dim se cili bën depilimin sipas asaj vetës, dhe është patjetër që mbas depilimit, që të nesër mund të bëni të keni ngjyrën përsosur, duhet të përdoret skrabi, i cili në të njëjtën kohë eliminon edhe strijat, eliminon celulitin, varigjet dhe është përplot me kolagjen sepse është me bazë të kafes. Dhe në të njëjtën kohë për vaj plazhit të mos harrojmë bronze oil, 100% natyral. Dhe në të tillë mënyrë do të merrni ngjyrën bronze me vetëm një të shkuar në plazh. Kështu që këto 3 produkte, pra skrabin, SPF-n dhe bronzin, kurse si mos i harroni t'i keni për rutinën tuaj të plazhit. Të gjitha janë produkte bimore. Si gjithmonë, mos harroni biobajanxhin. Dhe mos harronit, në vini na vizitoni në dyqanin ton, këtu pranë rrugës Nazimeka, ku do të bëjmë edhe skin testet apo hair testet, të cilat do të gjejmë problematikat dhe patologjitë e lëkurës së flokut apo të skalpit të flokëve. Ju përshëndes të gjithëve, drekën e mirë, ju mirëpres.